Sot duhet të falenderoj, shumë falenderit. Atëre. Përveç se votuesve që më plotësuan dëshirën që të marrë dhe këtë mandat të tretë, duhet të më falenderoj dhe patronazhistët tanë, aktivistët, sidomos komisionerët që bënë një punë të palotshme, që ishin gjithkohës aty në qendrat e votimit, ishin të vëmendshëm, që shpëtonte gjë nga syri. E ke parasysh që këto janë gjërat e vogla që më bëjnë zemrën mal. Kështu që ju falenderoj shumë dhe tani nga një javë sa të marrim çik veten, ne domethënë të bashkisë të stafit të lartë, prepror të kanë fjalën. Kurse policia bashkiake me urgjentisht le të filloni tani çfarë ka makina parkim 1-sh, 2-sh, 3-sh në trotuar ose edhe mirë le të jenë, patjetër duhet të fillojmë me gjobat sepse kemi humbur shumë lek në këtë fushat. I thonë gjitha të pemë, domethënë në mbill këtej shkolla ndej çmonto këtej çmonto ndej janë lek që duhet të dalin diku prap, që të mbledhim edhe një herë. Kështu që vazhdoni edhe mos harroj edhe këta nëpër trotuare, çfarë ka kështu me majdanosra, prastra, gjobra, sekuestrime se s'vën. Kështu që kaq një herë për një herë, të ju ftoj pastaj më vonë sepse do vëmë në një kështu në një koncert me këto Dua Liprat në një rita ora, në një ashtu. Faleminderit.